Brëm rrethorës një zëtenjin në rrugën lokale Zhelin Srimnic, ku tërë boatin me targa të detovës, që paleje ka drituar rëfë pa imbushur 18 vjen nga fshati Srimnic. ka humbur kontrolin dhe ka dalur nga rruga. Me këtë rast, më të qiklisti ka marrë lëndime trupore dhe me vetur tjetër është dërguar në spitalin klinik të detovës dhe pas marjes sëndime së parë është lëshuar për mjekim shtëpjak. është kryur jetim në vendrë njarjes dhe vërtetohen shkacjet e këti aksidenti. Si informacioneve të para, shkak ka qenë mos përsht shtatje shpecis me kushtet në rrug. Në ndërko dje rëthorës 14 në rrugën regionale Tëtov, zhëlin, të tovë zhelin e tipit golf me targa të të tovës, e drejtuar nga 28 vjeqari bëfshën nga fshati Bogovin, ka umbur kontrolin dhe ka dalur nga rruga. Me këtë ras, vëzisi ka marrë lëndime trupore dhe është dërguar në spitalin klinik të të tovës, mëndërsa më pas është lëshuar për mjekim shtëpjak. Gjetë këti aksidenti janë dëmtuarët 6 metra mburoje prej metali dhe 2 shtylla prej metali. Në rajonin e Tetovës di është realizuar aksion kontroli ku janë përfshirë 58 automjete, prej të silive 22 janë tërguar në kontrol teknik, ndërsa 2 nuk janë lembruar dhe do të përbalen me një gjo prej 300 eurove. Nga kontrolit është konstatuar se 5 automjete nuk kanë patur frena, 8 kanë patur regjistrim të skaduar dhe tek 2 automjete është konstatuar mbi nga Në ndërko një vozitës ka drituar automjetin paleje për vozitje e kështu me rath. Me këtë rast përshka këtë paregusive 13 vetë vetore e në larguar nga komunikacioni. 16 vozitë vë jam përgaditur gjobë, ndërsa 2 vozitës kanë kaluar vetëm me paralemrim. Dënimi për vozitjet automjetit për paregullësi teknikë është 400 euro. Qëllimi këtyra aksioneve është që të kontribohet për më shumë sigurin në rrugët të të tovës, ndërsa në këto rrugë të qerkulojnë automjetet të regullëtat teknike dhe të njëta të drejtojnë nga persona që kanë leje për vozitje.